në vendin ku keni ardhë, është vend cilën na I kemi mbledh historinë e Kosovës deri në vitin 2000. Sfidat, rezistencën në cilën vendi jonë është dasht me kalu derisa o shliru. Është kënaqësi me ju pas këtu, po më vjen mirë prej gjithë juve si institucione që na keni ndihmu derisa e kemi bë këtë dokumentar. Ju falenderoj paraprakisht për krejt ndihmën që ja jepni stafit ton prej 70 vetave, sa herë që janë në komunikim me ju, feedbackun prej stafit e kam shumë të mirë me institucionet me cilat ju jeni prezente dhe s'po mri kur me ju falenderu mjaftueshëm, kështu që po e nisim këtë konferencë sot me falenderim. Në vendin ku keni ardhë, është vend cilën na I kemi mbledh historinë e Kosovës deri në vitin 2000. Sfidat, rezistencën në cilën vendi jonë është dasht me kalu derisa o shliru. Filmi dokumentar në mënyrë shumë simbolike kallëzon për sfidat për cilat po duhet me luftu pas luftës, që me kriju një shtet funksional, me javlejt Bora Qiran për gjithë ata cilët janë të ekspozum këto edhe që kanë sakrifiku për me kriju një shtet I cili është shtet ligjor edhe ku forcohemi gjithmonë ma shumë edhe fillojmë që ti shteti mja pagu plotësisht taksat e jo mja pagu gjysën e taksave, po plotësisht që me bo vend funksional. Kështu që është kënaqësi e jamja me e tregu në qëtë muzeën, qëtë hapësirë ku kemi video të ndryshme me folë për të ardhmen, me folë të tashmen, sfidat e tanishme edhe me folë për qysh po e bojmë edhe po takohemi ndoshta mas 10 vjetëve me një situatë shumë më të mirë në çet fushën në cilën po flasim sot, e cila është shpërlarja e parave. Do me thonë, kjo është njëri prej themeleve demokracisë që hala se kemi mri me e konsolidu mirë mas luftës, edhe po shpresojmë që dekadat e ardhshme nuk kemi me pas nevojë me folë prap për që temë. Që kjo është esenca e sotit. I falenderoj të gjithë që e keni dhënë intervistën për këtë film dokumentare. Mas shumti, faleminderit Kreshnik për filmin që e ke bo, edhe që je shtylla kryesore që e ke dhënë ti bashkë me Visarin, si staf Visar Prebrezën, idenë që është me rëndësi si temë me e bo edhe me u koncentru prej tashe tutje, edhe faleminderit ambasadës britaneze që e ka prioritet shtymjen e kësaj çështje në Kosovë, me në ndrejt shtetin pas lufte. Jo veç që ne kanë imu anglezët me e shliru e Kosovën, po podojmë me na drejtu edhe sene tjera dhe faleminderit që insistonin që temë e cila nuk ka hiq e letë, temë e cila mundet me të shtin konflikt me shumë njerëz të pushtetshëm, po ju e financoni edhe nuk frigoni për kësaj pune, e me këtë na jepni guxim edhe neve me u marrë me këtë punë, kështu që faleminderit ambasadës.